Në përpjekje për të arritur një minimum të ardhurash autonome, Greqia do të nxjerrë në shitje godina shtetërore. Sipas portalit tovima.gr, Fondi i Privatizimeve ka miratuar një listë prej 28 objektesh, të cilat ose do të shiten ose do të jepen me qira. Në listë përfshihen godina të ndryshme ku aktualisht ndodhen disa ministri, si ajo e kulturës, e shëndetësisë, e drejtësisë, godina qendrore e Ministrisë së Brendshme. Në tender ndërkombëtar që pritet të shpallet së shpejti, për të njëjtën arsye do të disponojnë godina e Drejtorisë së Përgjithshme e Policisë së Athinës, Drejtoria Policore e Selanikut, si dhe një numër godinash që u përkasin drejtorive tatimore lokale. Sipas portalit, në listën fillestare ishte përfshirë edhe një godinë e Ministrisë së Jashtme që ndodhet përballë parlamentit, por që më pas u anulua. Lista plotësohet me objekte që ndodhen në pronësi të shtetit grek jashtë Greqisë, si konsulatat në Londër, Beograd, Tashkent dhe Ljubljan, madje dhe godina e përfaqësisë së përhershme në Bruksel.